Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pikë së pari shfrytëzojmë rastin që t'ju urojmë festën e fitrit me fat për shumë vite dhe lusim Zotin që ta i ketë pranuar adhurimet, agjerimin, namazet, duat që i kemi bërë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Amin. Të nderuar të pranishëm, të nderuar vëllezër dhe motra, pikë së pari është e rendit që t'ju kërkojmë falje në lidhje me një gjë. Ishte ideja kryesore në fillim që të mbajmë këtë koncert tradicionalisht që organizojmë natën e bajramit, pra ditën e diel. Por të gjithë ju ishit dëshmitar se kishte një shit dhe të cilet ne nuk mundim të bëjmë asgjë. Pra ndaj vendosëm që të mbajmë këtë koncert sonte dhe shfrytëzojmë që të na i keni falur. Ne i kërkujmë halallëk dhe presim për juve të na tregoni se na i keni falur. Faleminderit shumë, një duar trokitje atëherë, kjo do të dëshmoj atë. Faleminderit. Forumi Rinor Islam, shkurtimisht disa fjalë, ka një kohë të gjatë nga që 10 vite që po organizon aktivitetet të ndryshme fetare dhe kulturore në qytetin tonë të Kumanovës dhe në rrethin. Dhe të gjitha këto po i bëjmë sa të pak për të zbukuruar atë që duhet të bëhet në këto qytetit, pra për të mbushur një boshllëk të cilin e kemi trashëguar ndoshta prej më parë. Shkurtimisht në muajin e Ramazanit kishte disa aktivitete që i organizuam, duke filluar prej shpërndarjes së fleturimeve, pastaj emisionet e ndryshme në për televizione lokale dhe kombëtare në nivel shtetëror, pra gjithashtu të mos harrojmë të cekemi edhe sportin e Ramazanit, të cilën këtë vit e kemi organizuar me Muslim Market dhe me Selman Tourism, ku kemi mbledhur dhe kemi shpërndar mbi 3000 sporta. Allah i shpërblet të gjitha ata donator dhe inshallah u shumëfishon pasurinë e tyre. Pra kemi një trend rritës të dyfishuar për si vjet. Gjithashtu të mos harrojmë që e patëm si aktivitete dhe namazin e natës që organizuam te xhamia e Haxhi Shefketit në Kumanov, si dhe shumë aktivitete të ndryshme dhe në fund që e kulminuam me mbrëmjet e kulturës islame që e mbajtëm në këtë shesh. Juve fëmijëve apo ju kujtohet? Mbrëmjet e kulturës islame që i patëm këto, kishim 4 net, kishim i këtëtarën e madhë që e bëm me mbi 500 veta këtu të pranishëm në shesh, që ishte bashkë organizim me Shoqatën Edukative Vllaznia dhe Komunën e Kumanovës. Pasta kishim e mbrëmjet kuranore, lëshimin e filmave të ndryshëm dhe aktivitetet të tjera me fëmijë. Ju kërkojmë falje edhe për sonde që për shkaqe të për disa probleme teknike pra u vonuam 20 minuta, por ne tani me njëherë do të vazhdojmë dhe në skenë të parin do të aftojmë Valon Elezin, i cili është nën kryetar i forumit Rinor Islam Dega Kumanov dhe përgjegjës për Ramazanin. Eftojmë e duar përpikje. Të nderuar të pranishëm, të nderuar vëllezra, vëllezër të nderuara motra, ju të dashur fëmijë, paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Zotit qofshin me ju. Nuk duhet përsëritur në parafolsin tim, i cili vetë se shpjegoi se për shkak të kushteve atmosferike ne patëm një vonesë, gjithsesi një prolongim në shtyrje të koncertit. Mirë po, prezenca e juaj sonte këtu dëshmon diçka shumë me vlerë. Dëshmon se ky popull, kjo popullat i don me zemër evenimentet islame, gjithsesi takimet mbledhjit në të cilët përmendet Allahu, fjala e tij, përmendet pejgamberi e kështu me radhë. Unë dëshiroj që të lutë Zotin të apranoj të gjitha i badetet e Ramazanit, përfshirë i badetin kryesore që është agjerimi, dhe
u uroj festën e madhe të Fitr Bajramit. Fest kjo e cila sjell harmoni, mirësi dhe begati në jetën tona. Dhe lutem që kjo harmoni, kjo begati dhe kjo mirësi e këtyre ditëve të vazhdojë edhe në të ardhmen, edhe në vitin që vjen, deri në bajramet tjera, deri në festa tjera, në familjet tuaja e kështu e kështu me radhë. Unë nuk do e zgjas më shumë, përveç se do të dëshiroj që të kaloni çaste të këndshme, çaste të bukura me programin tonë të cilin ne kemi përgatitur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. E falenderojmë nën kryetarin e degës të forumit Rinor Islam, Valon Nelesin, për fjalët që i ka thënë dhe për këtë organizim e përgjegjës i të cilit ishte. Unë kam një lutje para se të fillojmë me Ilahit, gjithsesi dhe të fëmijët që të mos bëjnë zhurmë. Apo dëgjohemi? Që të mos bëjnë zhurmë, por të përcjellim Ilahit dhe bashkë me ta dhe ne të këndojmë. A do të jetë kështu? Nëse po, atër ne jemi gati të aftojmë në skenë imamin në xhamin e Shehaxhit Shevketit, Abdullah Shaqirin, i cili do të interpretoj Ilahin, ja nebi, selam aleke. O Muhammed, o i dërguar, në këtë fena ke uzuar, me ti feja është plasuar, pejgamberi e më i dalluar. O Muhammed, o i dërguar, në këtë fena ke uzuar, me ti feja Peygamberi e më i dalluar. Ja Habibi, ja Muhammed, ja Nebi, selam aleike. Ja Rasul, selam aleike. Ja Habib, selam aleike. Abdullah Shaqirin, si dhe kërkoj falet që nuk e përmenda për cilësin e ti, Amnin e Bion, të cilin të da kemi edhe pak më vonë. I dyti që do të interpretoj në këtë koncert me Ilahi është Loh Yun Verim Alivi dhe do të interpretoj Ilahit, Zotit Lutkë dhe Besoj dhe Ilahia e dytë Emri Allah. Eftojmë në skenë. Score!
Hey!
Yeah.
Let them hear for whom
E falenderojmë Bunjamin Qajonin, së bashku me përcjellësin e ti. Jana, me ndesh. Në radhë është prap një kënduë e sirin nga Shkupi. Bëhet fjallë për Muslim Musliun. Muslim Musliu do t'i këndoj t'byla një vetë, edhe atë, o Ramazan shpejt kalove dhe as më ke vëlla, kurse ilahin e tretë do t'a këndoj së bashku me Adem Mehmetin, ilahia titullohet Ulul Azmi. Eftojmë në skenë dhe presim e duar trukitë. Selam, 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 selam,
Të nderuar të pranishëm, sigurisht se vullneti dhe elani jonë për punë janë ato që alhamdulillah po bëjnë të mund të realizimin e aktiviteteve tona. Po së bëni shumë. Me gjitha të ne duhet të përmendim disa sponsor financiar të cilët po na ndihmojnë gjatë gjithë kohës për realizimin e këtyre aktiviteteve dhe të cilat elhamdulillah po kontribuojnë për fjalën e Zotit. Ata janë sponsor general të koncertit janë Lami Form dhe Unikondosh. Ndërsa dy sponsor të tjerë janë Duli Carpet dhe restoranti Sofra. Ju lutem një duar trokitje të madhe për këtë sponsor. Allahu ish për bleft. Allahu ish për bleft. Thuni amin. Allahu ish për bleft dhe u ashtoh pasurinë inshallah. Ne sërish e ftojmë në skenë vllahën ton Adem Mehmetin, i cili do të interpretojë lahin Ulul Azmi. E presim me duar trokitje të ngrohtë. Për lërgonë në të shumë të nësës.
Dilanin që e këndoj kjo vëllau, titulli ishte Ulul Azmi. A po mund si dikush me tregu cilët janë Ulul Azmi, cilët janë pes pejgamberët e zgjedhur? Kush është i pari? Ademi alayhiselam. Kush është i dyti? Nuhu alayhiselam. A po? I treti? Musa alayhiselam. I katërti? Isa alayhiselam. Dhe i pesti? Muhammed alayhiselam. Një dua të rokitje, bravo. Për përgjigjen e fundit. A të gjera të dita une. Në radhë për të interpretuar ilahin ku jeti o musliman është Avni Neviu. E presi me dua të rokitje. Selam aleikum, leze dhe motra dhe ndëruara. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفناء. حي على الفناء. И пресвяме до другите. Azul, tazelat, layak.
I lusim të qëndrojnë edhe pak në skenë, që të by edhe njëherë, pra Abdullah Shaqiri, Avnin e Biu, dhe le të bashkangjiten të gjithë të tjerët, do të interpretojnë Ilahin në këto qaste të Bajramit. Të gjithë së bashko dhe publiku, a kuptu? Të gjithë së bashko në këto qaste të Bajramit. Në këto qaste të bajramit, bustjeshtira muslimanit. Sot kam zim bota islame, knan kurane, tretezane. Muhammadin
Se sot është dita e tretë dhe fundit e kësaj feste të madhe, unë shfryzoj rastin të avoj për hajr. Me fat, në qoftë kjo feste të madhe, Allahu xhaneshanuhu në i pranoft i badetet tona, agjerimin ton edhe gjitha lutjet të cilet i kemi bërë. Njëherit i përshëndes musafirët të cilet ishin nga Shkuti, të djemë nga Kumanova, edhe gjithë ju të cilët erdhët, edhe pa ju ne nuk mundemi me pasëmbajt këtë koncert. I falenderoj nga zemra që ishit sonte këto me neve. Allahu xhaleshanu ju shpërblet. Rast Allahu xhaleshanu edhe viteve tjera të organizojmë si lloj koncertesh. Njëkohësisht e falenderoj forumin Rinor Islam, këto dega në Kumanova, Allahu xhaleshanu i shpërblet me mirat e tij. Allahu xhaleshanu na nderoft, sikur që na keni nderuar sonte ju neve të cilët janë këtu. Allahu xhaleshanu ju nderoft në ditën në të cilën nuk ka tjetër fytyrë për pas fytyrës se Allahu xhaleshanu. Edhe një herë selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Edhe një herë të përmendim sponsorët tanë, sponsor general të koncertit janë Lami Form dhe Unikondor dhe sponsor të tjerë Luli Karpet dhe restoranti Sofra. Allah i shpërblet dhe i ashtoft pasurin, amin. Juve ju falenderojmë për prezencën, Allah i shpërblet, miru të kofshim dhe organizime të tjera. Selamu alik.